Çka mendon thot për disa moderatorë në televizion thot që e përdorin fjalën zoti filan? Një moderator për këtë përdorin krejt me preshtim të atyre që kam shëru zoti. Me gazetare, me politikane, me intelektuale, për pas ata që kam shëru zoti dhe kuptojnë realitetin. Për ndryshe, sa herë u kam thonë, edhe u kanë thonë të tjerë para me je dhe paralel me mua, po sa orë më thretë dikush ndo një gazetare se zoti Shevqet, që ka the, unë e zëta, estakfirullah, la ilah, unë jam njeri, të e në tokë zotit, jem falë zëtni. Po më mërë i motër, më mërë vëlla, mërë më. Më mërë se nashta i agjeru shumë Ramazan, e di zotin hak. Më mërë më zdil prej dinit për të lufar, së përdi që është më shprej, nuk kam punë me kërkamën e. Më, thuaj zotri, inderuar, ka shprejhje sa të dush, ndërsa shprejhja zët është Allahu, i madhruar. Aja është zët, nuk jam edhe të zët. Dhe për që di, asë një gjuhë në botë me sa duket, ndaj njëriut nuk e ka të njëjtën shprejhje që përdojnë ndaj Allahut. Pra, me budista, me ateista, me të krishterë, me evrej, kitë popujtë të botës, shka janë matë matën se sa ne, shqiptarët, këtë kontekst. Dhe kësë ka qenë para luftës, ke bilionerë neve, do shta pak para luftës, të saksisht nuk e di, por më herët nuk ka qenë, më rëndësi është, kur të komunizu ka qenë më bukur, më mirë, shoku, pa më mirë shaka, në qka, atë kontekst e shoku të shka shumë i ofert. Pas të e zëtni, kam përdojrë shqiptar vitet e 20, kem në përëmonën kohë në rilindazve, e maherët e shekullet 18, 19, në për libra zëtniju, tash zëtriju, për dialekt zëtniju, o kërë meselja, haram është kje punë, zbitut zëtët.